Presidenti i vendit Ilir Meta ka vijuar edhe takimet konsultuese lidhur me kërkesën e Ministrisë së Jashtme për plot fuqishmërin sa i takon nisjes së negociatave me Greqinë. Këtë të premte, kreu i shtetit ka priturisht Ministrin e Jashtëm Tritan Shehu, deputeti BD, i cili është shprehur se pala shqiptare mban të fshehtë marrëdhëniet me Greqinë. Presidenti Ilir Meta ka pritur në një takim konsultativ ish-ministrin e jashtëm Tritan Shehu në lidhje me marrëveshjen e kufirit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë. Në përfundim të takimit, Shehu propozoi që kjo çështje të zgjidhet me mirëkuptim nga të dyja palët në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Më racionale do të ishte që ne të drejtoheshim së bashku me Greqinë me mirëkuptim plot gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë dhe të prishim mendimin e saj, i cili unë shpresoj që do të ishte racional dhe i drejtë. Padyshim kjo arrihet në mirëkuptim me palën tjetër, unë nuk jam përshkuar në gjykata në konflikt me palën tjetër. Greqia është një partner strategjik, një vend mik, një vend që na ka mbështetur vazhdimisht në të gjitha proceset tona të integrimit, të zhvillimit, të demokracisë. Kështu që unë besoj se mund gjendet mirëkuptimi për shkuar në gjykatën ndërkombëtare drejtësisë së bashku dhe për të pritur pasaj vendimin e kësaj gjykate, që është një institucion shumë i rëndësishëm, shumë dinjitoz, dhe padyshim me një ekspertizë shumë të lartë. Shehu vlerësoi marrëveshjen e 2009-s të bërë nga qeveria Berisha, ndërsa i quajti jo transparente dhe të shtrembuar marrëveshjen që qeveria aktuale ka bërë me shtetin grek.